Bismillahirrahmanirrahim. Gjithë u gjallarve që dalin në përemisione me lëlloj analiste, keni kujdes se ata tipa nuk të lejojnë me e qunë vend fjallën Allahu Gjeleshanu ku thot kur t'i fëtan të tjerë në islam ftoj me edukat, mirësielje edhe bën debat mënyrë të but. Ata të nxjerrin prej vetë vetës se ata janë të ardhën prej shpis për me bo një gjotë tilë. S'kan orë aty me bismillah, po kan orë veç me fut përçamje, urrejtje, mos bia provokim prej e këtyne analizve në për këta emisione. Ai që ka vendosë me shku në për emisione caktuara, le të pytë, kanë e keni në emision. Nëse i njajti analist vjen fol për siguri, për futbol, për basketbol, për livadhe, për drinin, për termocentrale, hidrocentrale, për hanë, për planete, për raketa, për luft botërore, ai nuk është analist. Ai do më thonë dhe me lomotit në gjdo, drejtem a kur gjë nuk dhe. Prandaj nuk duni me uli vetën, me nënçmu vetën, i njëti analist, 3-4 analist në kretë emisionet për kretë temat, si për futbol, si për luft, si për pasht, si për gjdo sen. Mas uli një vetën, sepse nuk mundeni, si pas mësimive të islamit, me tregu atë që Allahu Gjeleshanu e ka cek sakt në Koran, ose në sunetin e pejgamberit, alaihi salatu selam. Andaj runo, mas e uli një nivelin e juj me lëllëksi, tipak, si njerës që vetëm din me lëmotit, e nuk din me thonë asgjë.